pasulmit në sistemin TIMS. Edhe në pikalimin në Morin, policët kufitar ju kthyen regjistrave manual. Megjithatë, vështirësit në pikalimin kufitar mes Kosovës dhe Shqipërisë i eliminoi marrëveshja ekzistuese që mundson qarkullimin pa kontrole gjatë kohës së fundjavës. Kështu, në këtë pikalim kufitar nuk kishte as pritje për të bërë regjistrimi. Megjithatë, policët kufitar të Morinës u detyruan që manualisht të bënin regjistrimin e hyrjeve brenda territorit të Shqipërisë për automjetet me targa të huaja, automjetet e dyshimta dhe kamionët me mallra. Përkundër mungesës së sistemit elektronik, në këtë pikë kufitare puna ishte shumë afër normales.